Po, vetëm artisti kur përmbushet egoist gjithë jetës, por jam egoist me planin. Tua me planin ta siguroj, ta garantoj, po të mos shqetësohem me arritjet e tjetrit. Me i kapunë vetë. E kam kapërcyer këtë. Është do të duket si slogan, por është pak e vështirë, por unë kam arritur këtë që të mos merrem me tjetrin, po të merrem me veten. Të merrem me veten dhe ta nënshtroj veten. Të nënshtrosh veten është pak punë e vështirë, por e kam deri diku e kam arritur. Dhe kjo bëhet me një këmbgulje, me një vullnet, me ushtrim, edhe me dije. Hap klapa. Duhet ta krahasosh veten me më të mirë. Se po e krahasove me të zakonshëm, aty do të mbetesh. Kam dashur të shkoj tek më e mira. Nuk di sa kam arritur, por kështu kam menduar. Kjo është puna ime e parë. Unë jam ende student. Kur kam shkuar ke i tetë në Bronx. Dhe me qenë se ma kujtuat këta me merë regjizori Viktor Gjika dhe thot, ajde vemi këtë dritëroj të atakojmë. Ka qenë një kafe Tiranë aty, afër, ka qenë e stradë, nuk ka rëndësi, ishe kafe është quar në atë konë Tiranë. Dritëroj i rritë atje, ka zëri popë dhe këtë ardhë, pindë në i konjakë. Ata folën, dy ishin për mua, ishin më të rritur, ishin edhe figura, ishin dritëroj golli këj regjizori. Të konsoliduara në një fond? Konsoliduara, dhe onë s'folë, që ndrova. Dhe në fund fare kur do ikën, se i thaj, ky është ta ideali që do të interpretoj Ibrahim Kovaçi. Dhe folë, dhe në fund kur do ikën, mi tha dritëroj, vërë tham, mi tha mua, s'ta di gjoba zërin unë të tha. Po të mirë du të keshë, se ty për aktorjet e tha, juve aktorët për zeu marin. Ky është kontakti imi parë me dritëroj gollin. E kështu, erdhja i rol, për fatë të mirë, u pritë mirë, ishte filmi mirë. Ta thashë se me ka aktor punova me partner, dhe me ka hapur dyert e jetës e i rol. Po, vazhdoj ta kem një lojt nostalgje, si që ndodhë me dashurin e parë. Që i rikthesh? Në mos kthesh aty, fle, jo këti. Fle, dhe rizgjohi në pasere. Ti ikën, bërë në aventurat e jetës, martohesh me dikët tjetër. Po aty, ajo dashurin e parë aty është. Kujtohet gjithmonë, kujtohet shpesh. Po një rol tjetër që e kujtoni me kash nostalgji? Sukses ka pasur Rrugicët. Rrugicët. Në Pisurelli. Vashton të ketë në publikë. Kanë kaluar nga 75-a dheri dani, kanë kaluar shumë vite. Gati 50 vjetë. Dhe është sukses që mas 50 vjetë është të citojnë njerëzit. Kër u dhëtoni në për rrugët e Tiranë sot, po edhe në për rrethë e Madhumëndja, është e njëta gjë, publiku ju ndjek edhe ka të impresionin e roleve të edhe të figurës. Në fakt, publiku, po them gjithë artisët, nuk përflasë për vetën time, publiku është aji që gjithmonë kam batë një vatër të ndezu, një zjarë brënda nesh për të në dhenë një ego pozitive, një lavdi, të citonë, publiku është i qudisë, në banë mëndë të thotë gjarë që ti edhe mund të kesh harruar, por edhe të miklonë, publiku të miklonë. Pjesë e librit janë edhe komentet e publiku të pëjo, njërëzit që ju shojnë, ju takojnë, që ju adhërojnë për rolët të uaja, për figurën të uaj. Është e vërtetë që ka rësiso që mua publiku më ka rritur në përgjësi, edhe artisikisht. Përgjësia e publikut më bëri që të hiqja dorë nga çapkën leqet e moshës. Sa fillohu është aji, u drejtuan projektorët. Drejtimi projektorët të bënë që të... Të stepesh në një formë. Jo, të stepesh plotësisht. Se ti ke modelin e artistet të japë shemullin. Ti nuk do të japësh modelin e keqë. Ti do të japësh modelin që aji të adhurojë.